Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Kiara dhe Luizi në pritje të fëmijës së dytë. Një lajm shumë i ëmbël dhe jashtëzakonisht i papritur ka tronditur median dhe showbizin shqiptar me çiftin e njohur Kiara Tito dhe Luiz Ejlli që kanë zbuluar se do të bëhen prindër për herë të dytë. Ky lajm ka shkaktuar shpërthime gëzimi mes fansave dhe ndjekësve të tyre, duke u bërë temë kryesore diskutimi në rrjetet sociale. Në një postim emocionues, Kiara dhe Luizi ndanë detaje të veçanta për këtë moment të rëndësishëm të jetës së tyre. Jemi të lumtur të njoftojmë që familja jonë do të zgjerohet, shkruajnë ata duke shtuar se presin me padurim të përjetojnë këtë aventurë të re së bashku. Pjesëmarrja e tyre në emisionet e ndryshme i ka bërë ata shumë të njohur dhe të dashur për publikun dhe ky lajm i ka gjetur menjëherë me shumë mbështetje dhe urime.